Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Përfitojnë të gjithë shqiptarët, brenda dhe jashtë, Rama jep lajmin e mirë, këto familje marrin zarfin me lekë, nëse... Kryeministri Edi Rama bën me dije se rreth 130.000 familje gjatë vitit 2022 kanë përfituar bonusin e bebes, mirëmëngjes dhe me lajmin e mirë se 128.390 fëmijë kanë përfituar bonusin e bebes me programin universal të mbështetjes për çdo të porsalindur. Ju uroj një fundjavë të mbarë që për janari të vitit 2019 japim 40.000 lekë për fëmijën e parë, 80.000 lekë për fëmijën e dytë, 120.000 lekë për fëmijën e tretë. Bonusi i bebes zbatohet nga Qeveria Rama edhe mbështet familjet e reja, pavarësisht statusit social-ekonomik. Çeku përfitohet për të gjithë fëmijët e regjistruar në Shqipëri, pa dallim nëse kanë lindur këtu apo jashtë vendit, shkruan Rama. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.